në Fair Film Fest, edhe do të flasim ndoshta pak për një historik shkurt, e me qenë se këtë vit është edicioni i 11, nëse nuk jam gabim, atëherë flasim më pas edhe për edicionin e sivjetshëm. Ok, po festivali i filmit fillimisht ka fillu datën prej vitit 2013, një grup artistësh prej qytetit Ferizajt, ata veç kanë udhëtu nëpër botë dhe kanë kriju shoqëni nëpër vende të ndryshme të botës, edhe kështu kanë fillu me u morë me festivalin e filmit, kanë ftu miq të ndryshëm, edhe ka fillu me pjesën e filmit. Tashmë veç i ka bën 11 vjet festivali i filmit, edhe kemi fillu me datën 2 maj, që do të zhvillohet deri me 6 maj. Deri tash kanë apliku 170 filma, 62 prej tyre janë përzgjedh, edhe që kanë me u shfaq dhe me thonë në dy kinemate improvizuane në qytetin e Ferizajt, në përkatësisht në teater edhe në galerinë e arteve. Në galerinë e arteve do të shfaqen animacionet, ku nxënësat e shkollave të fillore e kanë mundësinë për marrë dhe me ndjek për sa afërmi animacionet. Mirë, po besoj që mund është me bua dhe ndoshta edhe një diferencim ndër vite, se si ka rjedhë, tu e marrë parasysh që keni kalu edhe për në këpër këtë kohën pandemike, dhe po besoj që edhe ajo ka ndiku uzi se si në organizim. Po, në kohën e pandemis ka qenë pak ma e vështirë shkaku i rrethonave, po edhe si vjetë kemi pas pak vështirë shkaku që kemi zhvendos, zakonisht është mbajt në muajin shtator, këtë vite kemi fillu në muajin maj, është pak më i përshtatshëm, edhe tu marr parasysh edhe në për festivale tjera në botë ka angazhime ndoshta në atë periudhë më pak, edhe këtë vit kemi edhe mysafir pak më shumë se sa hirave të tjera, janë diku rreth 13 mysafir ndërkombëtar, regjisor, aktor. Po mirë, ja kemi dalë, po besoj se edhe do ja dalim deri në fund deri të shtunën. Deri të shtunën. Aulona tregon pak për çështjet organizative, ka qenë vështirë të bëhet